Zyrtarët organizatave sindikale në Kosovë thanë sot se do ndërmarrin të gjitha hapat për fshirë dhe grevat e protestat nëse qeveria e Kosovës nuk zbaton vendimin e saj për rritjen e pagave të punonjësve të shërbimeve publike. Por ata thanë se do të presin miratimin e buxhetit të Kosovës për vitin 2011. Ata shprehin shqetësimin në faktin se qeveria dështoi të përmbush zotimin për rritjen e pagave të punonjësve të sektorit publik. Me 6 janar, kryeministri Ndorreqi Hashim Thaçi publikoi vendimin për rritjen e pagave nga 1 janari nga 30 deri në 50% për disa kategori të punonjësve të këtij sektori. Por qeveria në largim bërë të ditur dje se arsye mos zbatimit të vendimit është mos miratimi i buxhetit të Kosovës për shkak të zvarritjes së procesit të zgjedhjeve, ndërsa u zotua se kjo do të ndodhë më njëherë pas miratimit të buxhetit. Kryetari i sindikatave të bashkuara të arsimit, shkencës e kulturës Ali Shabani, tha se sindikalistët besojnë në përmbushjen e vendimit të qeverisë dhe kjo ka bërë që edhe në disa shkolla ku ka pasur ndërprerje të mësimit të filloj puna sërish në orët e pasdites. Mos implementimi eventual, ne duat besojmë se ai do të implementohet. Zbashku, bashk me degë tjera që në përfituese në këtë rast të ngritjes e pagave, do të veprojnë në mënyrë unike për të detyruar qeverinë për implementimin e vendimeve të qeverisë. Që në shpallin e vendimit për rritje rrogash, ekspertët e ekonomisë kishin ngritur shqetësimi për mundësinë e zbatimit e tij, për shkak se Kosova nuk ka miratuar buxhetin e vitit 2011. Shqetësimet e tyre kishin shprehur edhe përfaqësuesit e pranisë civile ndërkombëtare në Kosovë dhe ata të Fondit Monetar Ndërkombëtar. Vendimi i qeverisë për shtyrjen e pagesës së rritjes së pagave është mirëpritur nga ambasada amerikane në Kosovë, derisa parlamenti miratoi buxhetin e vitit 2011. Në një deklaratë të zëvendës ambasadorit amerikan Michael Murphy thuhet se vendimi i kryeministrit tregon respekt për sundimin e ligjit dhe rendin kushtetues në Kosovë. Udhëheqja kërkon marrjen e vendimeve të vështira. Sot kryeministri tregoi se qeverisja e mirë është përparësi e Kosovës. Ky ishte vendimi i drejtë, thuhet në reagim, në cilin nënvizohet se rritja e vazhdueshme ekonomike dhe zhvillimi i Kosovës varen nga partneriteti i fortë me aliatët e saj dhe institucionet financiare ndërkombëtare. Sot thuhet në reagimin e ambasadës amerikane, Kosova ka treguar se është një partner i fortë dhe i besueshëm. Ky reagim duket se ishte vendimtar edhe për qendrimin e kryetarit të Bashkimit të Sindikatave të Pavarur të Kosovës, Haxhi Arifi. Shtetet e Bashkuara për ne janë fjala e fundit. Unë ndoshta do të prishna edhe me qeverinë time dhe me Shtetet e Bashkuara kur nuk do të prishna. Muaji i mars është përvijuar si periudhë kur mund të realizohen paga të rritura nëse gjatë muajit shkurt krijohen institucione të dalë nga zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Procesi i krijimit të tyre varet nga ritmi i shqyrtimit të ankesave që janë bërë rreth procesit zgjedhor, si dhe ritmi i bisedimeve për koalicionin e ardhshëm qeverisës.